Ky është takimi ynë I parë. Ka dhe shumë tema të cilët do t'i trajtojmë në të ardhmen. Dhe mund të them që kjo ishte një temë që e trajtuam por shkurtimisht. Me qenë se takimi ynë sot ishte, le të themi, më parë për makro Shengenin shqiptar se sa për mini Shengenin ballkanik. Unë besoj që s'ka makro Shengen shqiptar pa mini Shengen ballkanik, edhe pse kjo fjala mini e përsëris nuk e di kush ja vuri, po unë edhe për shkak gjatësisë duke jam I prirur të bëj gjëra mini, por besoj që makro Shengeni shqiptar është I lidhur ngushtësisht me Shengenin rajonal.